Zonja e zotrin, mirëmbrëma, ky është Ditari e orës 19 këtu në A2 News, jemi bashkë me zhvillimet kryesore të ditës. Ditë historike për Kosovën, 10 vite pas shpalljes, shteti pavarur kuvendi miratoi ligjin që i hap rrugë shndërrimit të forcës së sigurisë në ushtritë të Kosovës. NATO shprehet se do të rishikojnë mbështetjen për ushtrinë dhe angazhimin e KFOR, ndërkohë Prishtina është në fest. Vijon përpara kryeministrisë protesta e studentëve nuk pranojnë dialog pavarësisht ftesës së përsëritur të Ramës. Të rinjt kërkojnë plotësim të 8 kërkesave dhe më pas të ulen në bisedime. Komisioni i Venecias miraton raportin final për propozimin e Partisë Demokratike për vetim në politikë. Komisioni thotë se propozimet dështojnë të japin garanci dhe mund të çojnë në abuzim me pushtetin. Ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni. Pavarësisht refuzimit të Brukselit për të rinegociuar marrëveshjen për Brexit, Theresa May beson se ende ka shpresa. Gjatë samitit të Brukselit ajo pranoi bisedimet e vështira me presidentin e Komisionit Evropian Juncker dhe tha se Britania ka shumë punë përpara. Milani i tha lamtumir Europa Ligës, ku që zinë të mundën nga grekët e Olympiakos, surpriza edhe në ndeshjet e tjera. Jemi tani bashkë më gjerësisht me informacionet dhe do të flasim si fillim me zhvillimin kryesor të ditës. Kosova nga sot ka ushtrinë e saj, 10 vite pas shpalljes shteti pavarur, kuvendi i miratoi ligjin që i hap rrugë shndërrimit të forcës së sigurisë në ushtritë Kosovës me 107 vota pro. Pas shpalljes së pavarësisë në vitin 2007, kjo është padyshim dita më e rëndësishme për shtetin e Kosovës. Gazetaria Marcela Karapancho ka ndjekur gjatë të gjithë ditës zhvillimet në Kosovë sot, duke na sjellë një tablot plot që nga votimi dhe deri tek festa që kanë bërë qytetarët në rrugët e Prishtinës. Kjo e premte nuk ishte një ditë e bardhë për Kosovën e Prishtinën zyrtare, vetëm sepse zbardhi dëbora, por edhe sepse një vendim i rëndësishëm u mor në parlamentin e Kosovës. Me 107 vota, unanimisht, u vendos krijimi i ushtrisë së Kosovës. Votojmë tash. Urime. Nga ky moment zyrtarisht e kemi ushtrinë e Kosovës. Në sallë kemi kadetët e forcës së sigurisë Kosovës, që nga ky qas janë ushtarët e Kosovës, që janë juroj ushtrinë e Kosovës. Urime ushtar, profesor Katito. Kosova nga konsumuese e paqes është shndërruar në kontribuese të saj. Liderët politik, përveç se përshëndetën këtë vendim historik, nuk i kursyen një përgjigje edhe Serbisë. Një arritur historike kjo jonja, e merituar. Kosova ka ushtrin, ka shtetin, që po konsolidohet dhe forcohet çdo ditë. Ti kthehemi dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, që do të sjellë si përfundim pra marrëveshje finale, përfundimtare, që do të sjellë një herë për gjithmonë largimin e Serbisë nga Kosova. Është partnere e krejt ushtrive të rajonit edhe të botës. Pra vim paqe e për paqe do të jemi gjithnjë. Ushtria e Kosovës nuk është ushtri që e ka në doktrinë, pra me u kthy kundër popullit vet. Shqiptë të Kosovës, si në jug, si në veri, janë njerëz lirë, janë shpinë e vet, janë të Kosovës, e ushtria e Kosovës kur zot përdoret kundër tyne. Urime gjithë qytetarëve tanë, kemi krijuar ushtrinë e Kosovës, ushtrinë e partneritetit me NATO-n, me bendet perëndimore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por ata që e kanë pasur me më shumë entuziazëm vendimin e sotëm të parlamentit kanë qenë vetë qytetarët.
Vendimi I sotëm është vendim historik për popullin dhe për historinë e popullit shqiptar. Urime ushtria e Kosovës. E gëzofshim armatën e dytë shqiptare. Populli është më I gëzueshëm që ka ushtrinë. Për neve do të të shumë në gëzim e madh. Ndërkohë NATO reagoi ashpër pasi Parlamenti I Kosovës miratoi projekt ligjet për shndërrimin e forcës së sigurisë në ushtri. Sekretari I përgjithshëm Jens Stoltenberg shprehu keqardhje që u mor ky vendim pavarësisht shqetësimeve të aleancës. Ai bëri thirrje që formimi I ushtrisë së Kosovës të mos rrisë tensionet në rajon dhe shtoi se NATO duhet të rishqyrtojë mbështetjen për ushtrinë e Kosovës dhe angazhimin e KFOR-it në vend. Ndryshe nga disa ditë më parë kur foli për ndërhyrje ushtarake, Kryeministra e Serbe Ana Brnabić këtë herë u shpreh me një ton më të zbutur, duke I referuar formimit të ushtrisë Kosovës, ajo tha se Serbia do të qëndrojë në rrugën e paqes dhe stabilitetit. Ndërsa ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Kosnet përgëzoi autoritetet dhe shprehu mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ushtrinë e Kosovës. Formimi I ushtrisë është përshëndetur gjithashtu edhe nga Gjermania. Zëvendës sekretarja e përgjithshme e NATO-s ripërsëriti mesazhin e Stoltenberg mbi krijimin e ushtrisë Kosovës gjatë vizitës së saj në Shqipëri. Rose Gottmeller u shpreh se krijimi I FSK-s po bëhet në kohën e gabuar dhe mund të ketë efekte negative për integrimin e Kosovës në Aleancën Euroatlantike. Secretary General of NATO Jens Stoltenberg Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Stoltenberg theksoi në takimin e tij të fundit me zotin Haradinaj se krijimi I ushtrisë së Kosovës po bëhet në kohën e gabuar dhe mund të ketë efekte negative për integrimin euroatlantik të Kosovës. Gjithashtu ai theksoi se me krijimin e ushtrisë NATO do të duhet të ekzaminojë nivelin e bashkëpunimit me ushtrinë e Kosovës. Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Stoltenberg foli me presidentin serb Vučić për nevojën e uljes së tensioneve drejt paqes dhe stabilitetit në rajon. Pandeli Majko, ministri I diasporës, e vlerëson si një vendim dhe moment historik krijimin e ushtrisë së Kosovës. Ai ka qenë kryeministër I Shqipërisë në kohën kur NATO ndërhyri për çlirimin e vendit atje. Njeriu që kryesoi shtetin shqiptar gjatë luftës së Kosovës, Pandeli Majko, e sheh historik krijimin e ushtrisë së shtetit më të ri në Ballkan. Do të marrë kjo qeveri në bashkëpunim edhe me struktura të tilla si NATO për t'ju përgjigjur masakrave të cilat po zhvillohen në territorin e Kosovës. Akt I rëndësishëm, historik, jo thjesht se po krijohet një trup armatosur me emrin Forcat Armatosura të Kosovës, sepse mendoj që realisht Forcat Armatosura të Kosovës ekzistojnë. Tani ato do të institucionalizohen nga pikpamja ligjore, por është një akt I rëndësishëm historik së pari që gjitha forcat politike të Kosovës do bëhen bashkë. 10 vjet nga pavarësia dhe 20 vjet nga ndërhyrja e NATO-s për të larguar Serbinë, sipas ish kryeministrit shqiptar, shteti më I ri është gati për t'u bashkuar aleancës. Për mua është e rëndësishme që ky vendim po merret dhe që I hap rrugën Kosovës duke pasur prezencën më të madhe ndërkombëtare në rajon për të filluar dal nga dal atë që është normale për gjithë faktorin shqiptar në rajon, integrimin në NATO. Që pas përfundimit të luftës kanë qenë ushtritë e huaja ato që kanë ruajtur territorialitetin e këtij shteti. E vetmja forcë ushtarake e njohur në Kosovë ka qenë UÇK, operative gjatë viteve 81-99 dhe për radhëve të saj kanë dalë disa prej udhëheqësve aktual të shtetit. Flasim tani për zhvillimet politike në vend. Komisioni I Venecias ka miratuar raportin final për propozimin e Partisë Demokratike për vetingun në politik. Komisioni thotë se propozimet kushtetuese për vetingun e politikanëve dështojnë të japin udhëzime dhe garanci dhe mund të çojnë në abuzim me pushtetin. Komisioni I Venecias ka miratuar raportin final për propozimin e Partisë Demokratike për veting në politik. Komisioni thotë se propozimet kushtetuese për veting të politikanëve dështojnë të japin udhëzime dhe garanci dhe mund të çojnë në abuzim me pushtetin. Ndërsa një qëllimin legjitim për të larguar shkelësit dhe ndikimin e tyre nga qeverisja dhe jeta politike, Komisioni I Venecias shpreh shqetësim për mungesën e qartësisë ligjore dhe vëren se zbatimi I procedurave të propozuara të vetingut mund të çojë në një seri ndërlikimesh për të drejtat e atyre që janë subjekti I propozimit.
Opinioni nënvizon se nuk është e qartë se kush do t'jetë përgjegjës për veting, nëse do të zbatohet nga një trup gjyqësore apo e pavarur. Nuk ka qartësi ligjore nëse skualifikimi duhet të jetë i përhershëm ose i kufizuar, dhe nuk ka garanci për të siguruar që procesi të mos përdoret në mënyrë të njëanshme politike ose arbitrare. Drafti ligjor dështon të përcaktojë element kyç si kush nënkuptohet me kontakt për persona të caktuar, çfarë nënkuptohet me të qenin të përfshirë në krimin organizuar dhe çfarë nënkuptohet me të qenin të përfshirë në rrjetin e subjekteve që kanë kontakte me personat. Duke mbajtur parasysh parashikimet ekzistuese kushtetuese lidhur me legjislacionin dhe mekanizmat e tjerë demokratik, Komisioni i Venecias beson se vlera e shtuar ligjore e amendamenteve të propozuara vihet në pikpyetje, ndërsa shprehet i gatshëm të jap asistencë të mëtejshme. Komisioni i Venecias thotë se hapat e tjerë lidhur me amendamentet kushtetuese të propozuara duhet të merren në parlament përmes një dialogu mes të gjitha forcave politike dhe shoqërisë në interes të demokracisë shqiptare. Pas seancës së Komisionit të Venecias, palët politike lexuan ndryshe raportin final. Në një lidhje telefonike për Radio News, deputetja socialiste Vasilika Hysi tha se opinioni i dha të drejtë shumicës në qëndrimin e saj, se propozimet kanë mangësi të thelluara lidhur me përcaktimin e organit që do të zbatonte vetingun. Përfundimet janë që propozimi i vetingut ka mungesë të qartësisë ligjore dhe sigurisë ligjore, që projekti ka dështuar të përkufizojë elementet të caktuar kyç të vërejtur, është e përqartë se çfarë parashikimesh ka për udhëheqjen e procedurave të vetingut, kjo mungesë mbrojtje konstatuar mund të jetë abuzive, gjithashtu nuk është e qartë se kush do ta zbatojë vetingun nga zyrtarët publik. Ndërsa deputeti Oert Bylykbashi thotë se opinioni miratoi guidën e detajuar për miratimin përfundimtar nga parlamenti të amendamenteve kushtetuese që ashtu si dekriminalizimi do duhet të largojnë politikanët e lidhur me mafian. Është dokument shumë i mirë se të përcakton të gjitha ato elemente që duhet kemi parasysh Parlamenti shqiptar për të miratuar përfundimisht amendamentet kushtetuese dhe një listë të lejuar. Pra është një guidë e jashtëzakonshme që na ofrohet. Nga ana tjetër, ajo që është shumë e rëndësishme gjykoj është që Komisioni i Venecias, edhe pse një javë më parë mazhoranca ka rrëzuar amendamentet, bën përsërisje në paragrafin e parafundit të këtij opinioni për një dialog konstruktiv në parlament ku mazhoranca do të ulet në konstruktiv me opozitën për ta përmbyllur këtë detyrë dhe komisioni që ndron i gatshëm për ta asistuar. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thiri kryesin një ditë para mbajtjes së kuvendit kombëtar, forumi më i lartë drejtuesi i forcës kryesore në opozit. Ne tani do të shkojmë në një lidhje dhe komunikim direkt me gazetaren Klementina Cenkollari. Klementina, përshëndes, çfarë po diskutohet në mbledhjen e kryesisë demokratëve? Arlind, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka thirrur kryesin e kësaj force politike një ditë përpara se sa të mbledhet kuvendi kombëtar. Nesër në orën 11 do të jetë mbledhja e kuvendit kombëtar. Në mbledhjen e sotme, kryetari i Partisë Demokratike për herë të fundit ka pasur përballë kundërshtarët e tij në kryesi. Zoti Arben Imami, zonja Balbona Mezini janë ndër kritikët e zotit Lulzim Basha në kryesinë e Partisë Demokratike. Zoti Arben Imami, sikurse është thuar edhe nga mediat, por sikurse edhe foli mëtej, e la mbledhjen e kryesisë përpara se sa ajo të përfundonte. Sipas zotit Arben Imami, mbledhja e kryesisë është bërë në kundërshtim me rregulloren, sikurse dhe thirrja e kuvendit ditën e nesërme, pasi do duhet të ishte një vendimarrje e kryesisë së kësaj force politike sipas zotit Arben Imami, thirrja e kuvendit kombëtar. Për më tepër, unë ftoj të ndjekim deklaratën e tij. Do të zhvillohet kongresi dhe vendi ku do të bëhet kongresi. Partia më e madhe e opozitës shpresa që diçka të ndodhi për mirë mbas kësaj që po ndodh, trajton veten në këtë mënyrë. Kryetari i partisë thotë që ky vendim është marrë, ky vendim nuk është marrë. Janë të pavërteta tëna haptas, cilave nuk mund t'ju qëndroj një logjik normale e shëndosh, bëjnë që të jetë diçka shumë mediokre në thelb, edhe jo politike. Çfarë përgjigje morët nga zoti Basha kur përmendet këto vërejtje, zoti Imami? Që është marrë ky vendim nga Këshilli Kombëtar. Zoti Imami, pyetëm vetëm një pyetje. A do keni një lëvizje për ta rikthyer atë që thoni ju në shkelje statutit, shkelje gjithë rregullave, pra do keni një lëvizje? Ju që e kundërshtoni këtë, do keni një Kjo është lëvizje.
kjo është lëvizje kur ti flet fjalën tënde në partinë tënde është lëvizje. Dhe kjo është lëvizja më e mirë sipas vlerësimit tim. Arlind, më duhet të informojnë se sapo ka përfunduar mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Siç konfirmojnë burimet e AD News, është propozuar një listë me 350 kandidatë për Këshillin Kombëtar. Dhe siç konfirmojnë burimet e AD News, pjesë e listës së 350 kandidatëve janë edhe 2 nga emrat që kanë qenë pjesë e partisë së zotit Bamir Topi, zoti Aleksandr Biberaj dhe zoti Gazmend Oketa. Ditën e nesërme në orën 11 do të jetë Kuvendi Kombëtar, nga i cili do të dalin më pas edhe emrat e Këshillit Kombëtar, i cili më tutje do të zgjedhë edhe atë që konsiderohet si pjesa drejtuese e Partisë Demokratike, sekretariatët dhe nënkryetari i Partisë Demokratike. Mendohet që pas mbledhjes së kryesisë mund të ketë edhe një komunikim nga zoti Lulzim Basha, të cilën ne do ta sjellim live. Mirë, Klementina, të falenderoj për informacionet që përcollen në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Sigurisht duhet kërkosh linjën nëse zoti Basha del në komunikimin për mediat. Ne ecim më tej me të tjera zhvillime, do të shkojmë tek protesta e studentëve. Ata vijojnë protestën prej 10 ditësh tashmë, po qëndrojnë përpara kryeministrisë. Por ofertës së kryeministrit për dialog, ata janë përgjigjur sërish me refuzim, duke pritur vetëm miratimin e 8 kërkesave që ata kanë kërkuar, pra dhe janë bërë publike deri më sot. Komunikimi i fundit ndërkohë publik i kryeministrit për protestën dhe kërkesat e studentëve ishte të ejnëten, pra ditën e djeshme, ku ai kërkoi për të disatën herë dialogun, por adresoi edhe njësër përgjegjësisht tek dekanët dhe universitetet. Pamjet që po ndiqnin këto momente janë të drejtë për drejta, vinë nga bulevardi Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë, aty ku studentët vijojnë të qëndrojnë që prej orës 10 të ditës së sotme. Siç mund ta shohim edhe nga pamjet, edhe pse të paktën në numër, studentët nuk tërhiqen nga protesta, ata këmbulin për plotësimin e 8 kërkesave të tyre dhe siç e tham, nuk pranojnë as dialogun me kryeministrin pa u plotësuar këto kërkesa. Ndërkohë, Mynir Koni ishte i pranishëm të njëjtën në takimin e Ramës me dekanët dhe rektorët në Ministrinë e Arsimit, por nuk foli dhe as reagoi ndaj akuzave që kryeministri u bëri atyre, ashtu si edhe kolegët e tij që ishin në sallën e Ministrisë së Arsimit. Një ditë më pas, rektori i Universitetit të Tiranës vijon debatin që ka nisur tashmë midis universiteteve dhe kryeministrit. Sipas tij, përgjegjësitë janë tek shumë aktorë për situatën dhe gjendjen aktuale të universiteteve, por sidomos studentëve, por sipas tij tani radhën për të ndërmarrë veprime konkrete e ka qeveria, sipas rektorit të Universitetit të Tiranës, pa ndërhyrjen financiare të qeverisë, ulja e tarifave nuk mund të harriet. Vijojmë më tej me të tjera zhvillime, duke ju referuar statusit të fundit kryeministrit Rama për studentët. Taulant Balla hodhi idenë e një seance të jashtëzakonshme plenare. Në këtë seancë, sipas kryetarit të grupit parlamentar socialist, mund votojnë ndryshimet ligjore për të plotësuar kërkesat e studentëve. Po, parlamenti mund të mblidhet nesër me kryeministrin dhe studentët, të cilët është koha të ulen e të mbyllin paktin për universitetin, duke nisur nga miratimi i 8 pikave. Uroj që studentët ta bëjnë këtë pa humbur kohë dhe të kthehen në shtëpi me suksesin e protestës së tyre, shkruan Taulant Balla në Facebook. 3 marrëveshje të rëndësishme financiare kanë nënshkruar Ministria e Financave me qeverinë gjermane dhe atë franceze me fokus energjetikën dhe investimet për studentët. Kreu i Financave Arben Ahmetaj deklaroi se janë 18 milion euro që shkojnë si investime për kampuset universitare. Ministria e Financave ka firmosur 3 marrëveshje të rëndësishme financiare me fokus sektorin energjetik dhe përmirësimin e kushteve të studentëve në universitete. Financimi është bërë nga qeveria gjermane dhe ajo franceze. Gati 18 milion euro që qeveria shqiptare me ndihmën e KFV-s të qeverisë gjermane është duke bërë me faza të ndryshme në kampuset universitare dhe sigurisht që një premtim që ky investim do të vazhdojë për të plotësuar atë premtim që ka dhënë kryeministri. Marrëveshja për sektorin energjetik parashikon reformimin e të gjithë strukturës së energjisë elektrike në Shqipëri. Pavarësisht qëndrimit të prerë të Brukselit, Theresa May beson se është e mundur që të sigurojë garancitë që kërkojnë ligjvënësit britanik për miratimin e marrëveshjes së Brexit.
Në fjalën e saj gjatë samitit të BE-s, kryeministrja britanike u shpreh se ishte shënuar progres në bisedime, edhe pse ka ende shumë punë përpara. Ajo pranoi se kishte pasur një debat të fortë me presidentin e Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker, pasi ky fundit kërkoi që Britania të tregojë më i qartë në kërkesat e saj. BE-u tregua e qartë, ashtu si edhe unë, se nëse do të largohemi me një marrëveshje, do të jetë ajo që kemi firmosur, por diskutimet e zhvilluara me kolegët në Bruksel treguan se sqarimet dhe diskutimet të tjera janë të mundura. Është në interesin e popullit britanik dhe të Bashkimit Evropian që ta mbyllim sa më shpejt këtë proces. Liderja britanike udhëtoi drejt Brukselit për të kërkuar garanci lidhur me çështjen e kufirit të Irlandës së Veriut, në mënyrë që të mundësonte miratimin e ujdis në parlament. Sipas saj, marrëveshja do të ishte në rrezik nëse shqetësimet e ligjvënësve britanik nuk do të adresohen, por krerët e Bashkimit Evropian përjashtuan mundësinë e negociatave të reja. Ish-kryeministri britanik Tony Blair ndërkohë mendon se mbajtja e një referendumi të dytë për Brexit ka 50% shanse që të ndodhë, ndërsa vendi vazhdon të jetë i përfshirë në një ngërç parlamentar lidhur me shkëputjen nga bloku. So, what seemed a few months ago unlikely is now, I would say... Ajo që disa muaj më parë dukej e pamundur, tani ka 50% gjasë që të ndodhë. Kjo gjë do të kishte kuptime edhe për kryeministren, e cila mund të thotë se ujdia e saj u refuzua nga parlamenti dhe se i takon popullit të jap drejtim situatës. Një vit më parë mbështetja për zhvillimin e një referendumi nuk ishte më lart se 30%, ndërsa sot ajo është rritur ndjeshëm. Dhe ndërsa negociatat nuk po shkojnë as pak mirë, numri i atyre që besojnë se vendimi fillestar ishte i arsyeshëm ka rënë. A year ago, support for the people's vote was... Milani i tha lamtumir Europa Ligës, ku që zinte Gatuzës u mundën befasisht 3-1 nga Olympiakos dhe janë grekët ata që festojnë pasi e shohin veten në fazën me eliminim direkt. Milani synoi për disa momente edhe vendin e parë në grup pas ndalesës së Betis, por në Athinë ndodhi skenari më pak i pritshëm. Djalli mundet me diferencë golash dhe eliminohet në grupet e një turneu europian për herë të parë që prej sezonit 2000-2001. Ndërkohë në takimet e tjera spikat barazimi i Chelsea-t, por edhe ecuria perfekte e Frankfurtit, i cili me suksesin ndaj Lazios regjistroi fitoren e 6 në 6 ndeshje të luajtura në fazën e grupeve të Europa Ligës. Eliminimi nga Champions League është shoqëruar me një lajm të gëzueshëm për klubin e Interit. Gjykata Supreme Italiane vendosi përfundimisht dorëzimin e titullit të sezonit 2005-2006 tek Zikaltrit. Vendimi hedh poshtë kështu pretendimet e Juventusit për një titull të merituar gjatë atij sezoni. Interi që për më shumë se një dekade ka pasur një çështje të hapur, tashmë mund të jetë i qetë pasi vendimi nuk ka shkallë tjetër apelimi. Kujtojmë që Seria A në sezonin 2005-2006 u fitua nga zonja e vjetër, por pas rënies nga kategoria për shkak të skandaleve korruptive, trofeu ju dorëzua Zikaltërve që u renditën në vendin e dytë. Një 102 vjeçare në Australi u bë parashutistja më e moshuar në botë pasi u hodh në një fluturim dysh nga një avion në lartësinë e 4267 metrave mbi nivelin e detit. Ndjekim pamjet pa koment. Tregimet e moçme shqiptare është botimi më i mirë i vitit. Vepra e Mitrush Kutelit u vlerësua nga Biblioteka Kombëtare me çmimin e bibliofilisë për vitin 2018. Ky botim është fituesi i çmimit të bibliofilisë për 2018. Tregimet e moçme shqiptare realizuar si një vepër që nuk ndryshon nga botimi me cilin shumë prej shqiptarëve janë rritur, shkon në duart e publikut me këto motive. Edhe pse një botim i ri, më luksoz dhe i përshtatshëm për kohën, nga tregimet e Kutelit nuk ka ndryshuar thuajse asgjë.
nisur që nga shkronjat e titujve e deri tek imazhet që shoqërojnë tregimet e motshme shqiptare. Është një libër i bërë me shumë dashuri për të dhënë një gjë sa më të bukur në duart lexuese, që të jetë në nivelin e vetë tregimit të hotelit. Kjo gjë u vlerësua nga lexuesit, u vlerësua tani dhe zyrtarisht, është kënaqësi e madhe. Ilustrimet dhe imazhet në këtë botim janë sërish ato të artistit dhe pedagogut Gazmend Leka. Dhe kemi ruajtur të njëjtën skemë kompozicionale të librit që është botuar dikur. Nuk kemi ndryshuar asgjë përveç pamjes së kopertinës që kemi ruajtur motivet, por kemi hequr ato lloj motive sepse pse do që të jetë domosdoshmëri na është hapur shumë gjëra edhe më shumë, por çdo gjë që është brenda sigurisht është bërë me parametra shumë të mira dhe është kënaqësi sepse shpeshherë kur takoj edhe njerëz të moshave që janë 40 vjeç, 45 vjeç ose studentë mi, thonë ne jemi rritur me librin e Mitrushit dhe me ilustrimet e tua. Për mua kënaqësi më e madhe nuk ka. Dhe ja arritëm që ta ribotonim edhe një herë me këtë parametër. Tregimet e motshme shqiptare janë vlerësuar edhe në vitin 1986 me çmimin për ilustrimin më të mirë. Mirë, do të kuptojmë tani se si do të jetë monti për ditën e nesërme me Tanja Porjan. Mirëmbrëma të nderuar shikues ta 2 News, do të jemi bashku për të njohur me kushtet e motit gjatë fundjavës. E shtuna mbetet marrëveshje kryesisht shije në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ndërsa dëbora do të lokalizohet në ekstremin verior të Shqipërisë dhe në zonat e thella malore lindore. Më të shumta rreshjet priten në pjesën e dytë të së shtunës deri në mesditën e së dielës. Kjo kur rreshtet do të intensifikohen thuajse në të gjithë territorin, ndërsa pas ditës së dielës sjell një përmirësim gradual të kushteve të motit mbi territorin shqiptar. Për sa i përket vlerave termike, rriten sërish temperaturat të shtunën, por e dila sjell një rënje të lehtë të temperaturave, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga -2 vlera më e ulët në zonat lindore deri në 15 apo 16 gradë në zonat perëndimore të territorit shqiptar. Por çfarë do të ndodhë në rajon? Rajoni i Ballkanit mbetet me vranësira dhe rreshje shiu e dëbore gjatë gjithë ditës së shtunë, kryesisht në pjesën perëndimore të tij, ndërkohë që herpasherë do të kemi zhvendosje të këtij sistemi me vranësira dhe me rreshje drejt zonave veriore dhe verilindore të Ballkanit, ku rreshjet do të jenë në trajt dëbore. Për sa i përket temperaturave në rajon, ato do të rriten vetëm në jugperëndim të tij, por një rritje e lehtë në orët e mesditës do të ketë në veri dhe në lindje të Ballkanit, ndërsa gjatë orëve të mëngjesit vijojnë temperaturat disa gradë nën zero në pjesën veriore dhe verilindore të Ballkanit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur mbi kushtet e motit gjatë fundjavës për territorin shqiptar dhe për rajonin. Bashkë mirupafshim. Faleminderit, ishte Tanja Porjan, ne ndërkohë shkojmë dhe shohim bashkë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Ditë historike për Kosovën 10 vite pas shpalljes shteti pavarur, ku vendi miratoi ligjin që i hapi rrugën shndërrimit të forcës së sigurisë në ushtritë të Kosovës. NATO ndërkohë shprehet se do të rishikojë mbështetjen për ushtrinë dhe angazhimin e KFOR-it. Prishtina ishte në fest. Vion përpara kryeministrisë protesta e studentëve, ata nuk pranojnë dialog pavarësisht ftesës së përsëritur të kryeministrit Rama. Të rinjt kërkojnë plotësim të 8 kërkesave dhe më pas ulemi në bisedime. Komisioni i Venecias miratoi raportin final për propozimin e Partisë Demokratike për vetingun në politik. Komisioni thotë se propozimet dështojnë të japin udhëzime dhe garanci dhe mund të çojnë në abuzim me pushtetin. Pavarësisht refuzimit të Brukselit për të rinegociuar marrëveshjen për Brexit, Theresa May beson se ende ka shpresa. Gjatë samitit të Brukselit, ajo pranoi bisedimet e vështira me presidentin e Komisionit Evropian Juncker dhe tha se Britania ka shumë punë përpara. Milani është jashtë Europa Ligës, ku qezin të mundën nga grekët e Olympiakos, surpriza kishte edhe në ndeshjet e tjera. Kemi mbërritur në fund të ditarit të mbrëmjes këtu, por përpara se të ndajemi ju kujtoj a2news.com për informacionet e minutave dhe të orëve të fundit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.